Nga memoriali Skënderbej në Lezhë në 550 vjetorin e vdekjes së heroit ton kombëtar, presidenti Bajram Begaj dha një mesazh ndaj zyrtarëve të Britanisë së Madhe dhe gjuhën diskriminuese ndaj shqiptarëve. Por Gjergj Kastrioti ishte mbi të gjitha një shqiptar si të tjerë në mote e sot, që kanë në zemër dashurinë për këtë tokë, kanë besim në cilësitë e tyre dhe dinë të arrijnë suksesin për vete e për të tjerë. Këto shqiptarë janë në Shqipëri e kudo në botë, edhe atje ku ka zyrtarë të lartë, të cilët duhet të zgjidhin të shpërimin e tyre ditor, duke i rënë në qafë emrin të shqiptarit. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikolla në një mesazh në 550 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut tha se nderimi më i madh për heroin kombëtar është të zbatojmë testamentin e tij. Arkitekti i unitetit dhe kohezionit të shqiptarëve në luftën kundër pushtuesve, në të fundit fjalim të tij ai inhala një porosi të madhe. S'ka asnjë shtet aq të fuqishëm dhe aq të shëndosh që të mos shembet kur i lëshon vendin mërive dhe grindjeve. Homazhin në nder të heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu kreu dhe kryebashkiaku Erjon Veliaj pranë memorialit të tij në sheshin Skënderbej. Pasi mbrojti lirinë e popullit dhe kombit shqiptar për 25 vjet me radhë, Gjergj Kastriot Skënderbeu vuri themelet e shtetit shqiptar në kuvendin e Lezhës. Ai vdish në moshën 63 vjeçare më 18 janar 1468 në Lezhë.